Një pjesë e hapësirave publike mes një komuniteti të madh banorësh në disa lagje të Durrësit vuan prej vitesh mungesën e vëmendjes së pushtetit vendor, duke mos njohur asnjë investim publik. Janë hapësira publike që nuk kërkojnë fonde dhe investime të mëdha, por thjesht kërkojnë burime financiare fare minimale dhe mirëmbajtje nga strukturat përkatëse për të shndruar në hapësira të gjelbërta në funksion të komunitetit dhe banorëve. Pamjet në ekrani përkasin një hapësire të tillë publike në lagjen 18 të Durrësit, ku më tepër se komentet tona, pamjet flasin shumë më tepër. Kudo plera dhe mbeturina, pusetat të shkataruara dhe të hapura, duke u kthyer në vatra infeksioni dhe rrezik serioz për jetën e njerëzve atje. Banorët si taksapagues të rregullt meritojnë një standard më të lartë jetese. Është shteti që duhet u akthej komuniteti taksat e paguara në investime publike, për të garantuar minimalisht këtë standard jetik dhe rritur më tej cilësinë e jetës së qytetarëve.